e ndërsa udhëton për gjatë lumit të Valbonës, ndalesat janë të shumta. Më sipër shfaqet fshati Dragobi, më i madhi i zonës, me kulla prej guri 100-200 vjeçare, madje edhe më të vjetra. Një pikë turistike që i përshtatet çdo grup moshe, është mulliri i vjetër. I vendosur në hyrje të Luginës, mbi lumin e Valbonës, ky mulli rrethohet nga bukuritë natyrore, i arritshëm me një ecje të lehtë nga çdo bujtin, apo edhe thjesht duke ndaluar ndërkohë që mbrini në Luginë. Ky mulli sot e ka humbur funksionalitetin e tij të ndërtuar rreth 100 vite më parë. Sot është ndryuar në një atraksion turistik për vizitorët vendas dhe të huaj. Për turistët e rëndësishme është ruajtja e natyrës së virgjër dhe banesave të vjetra që të shëtisin në historinë e zonës. I think you need to capture your culture is important because the real people who will be here in 20 years as well will be looking for nature, nice people and a nice culture and nice history like this building, like this old mill. And if you put all kind of new buildings, hotels, you come like the Costas in Spain. And after a while, after 5 years, people get spoiled and will disappear and you destroy your nature and your culture. So that's my message as a typical Dutch guy. Sorry for to say. Thank you. Keep your culture alive and preserve old buildings and old and the nature, of course. Thank you very much. Good luck.